Dyert e mbyllura të selisë së Partisë Demokratike dhe pamjet me përforcimin me hekur të tyre kanë bërë që Sali Berisha të rikthehet në seli, këtë radhë për të theksuar se protesta e 8 janarit do të çlirojë selinë blu. Duke komentuar edhe foton ku disa të rinj shfaqen me maska në ambientet e Partisë Demokratike, Berisha e kërkoi largimin e atyre që i cilësoi paramilitar. Një gjë është e sigurt që ne nuk hymë në këtë ndërtesë për të dhunuar asnjë njeri. Përveçse parajmoj mercenarët të cilët të dalin, është mirë të dalin nga ndërtesa. Madje për mediat, ai nënvizoi se në protest nuk do të ketë dhunë. Ndaj bunkerit përdoren metoda paqësore, mjete teknike paqësore. Nuk do ta gjuaj kush. Nuk do ta gjuaj kush me mjete luftarake. S'ka diskutim këtu. Ne nuk këtu midis nesh nuk ka dhe nuk mund të ketë kur njerëz të armatosur. Më herët ishte sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi që paralajmëroi konferencë për mediat, e cila u anulua sapo u bë e ditur vizita e Berishës. Edhe ky i fundit, ndryshe nga herë të tjera, nuk u largua nga selia, por ndaloi për disa momente në barin e lokalit. Ulni se do qeras me një kafe. Si urim për vitin e ri. Thash do kisha ftuar para vitit të ri, por ishte pamundur. Këtë të premte, selia e Partisë Demokratike nuk ka qenë as pak e qetë. Ishin të rinjtë dhe gratë e Partisë Demokratike që tentuan të hyjnë në ambientet e Partisë Demokratike, por pa arritur. Selia është mbyllur. Unë besoj që është një rast unikal që një parti në opozit i mbyll dyert për mbështetjet e vet. Flitet për të ardhmen, por kjo është ardhmja që ofron Partia Demokratike sot. Është një parti pa vizion, pa frymëzim, prandaj është nevojshëm rithemelimi. Demokratët kanë vendosur në kuvendin e datës 11 dhjetor dhe nëse demokratët nga gjithë Shqipëria do vinë të ekzekutojnë vendimin. Të shtunën edhe Basha ka paralajmëruar se do të jetë në Partinë Demokratike. Madje në të njëjtin orar me protestën e Berishës, do të zhvillojnë mbledhjen e grupit parlamentar dhe e këshillit kombëtar.